shtisim, biskota me vetëm 4 përbërës shumë të thjesht. Në fillim marrim 125 g gjarë. Tani hedhim 1 gotë sheqer pluhur. Tani I përzim pak. Gjarpi duhet të jetë në temperaturë ambiente. Tani hedhim 2 kokra vezë që të na lehtësoj përzierjen. Tani hedhim gradualisht 400 gram nisështar. Tani do të hedhim gjysmë pak baking powder. Dhe një pako vanilje. Rumi është goxha I butë dhe vazhdojmë të jetim akoma njësë shtetë. Kompakt, nuk ngjit në përtuar dhe është gati për t'i dhënë formë. Tani e shtrojmë në tepsi. Tani janë gati dhe do t'i pikim në furrë për 15 minuta. Thank you.